Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Pastrimi parave përmes kredive fiktive, ka qenë kjo skema e ngritur nga 7 bankat e nivelit të dytë në Maqedoninë e Veriut. Përfundimi ka dalë nga një hetim i uaj lidhur me falimentimin e Eurostandard në Shkup. Ekipi i hetuesve të uaj, i dhëhequr nga Drago Kos, presidenti i grupit të punës të organizatës për bashkëpunim dhe zhvillim ekonomik për korrupsionin në bizneset ndërkombëtare dhe ish presidenti Grekos, tha të hënën në Shkup se në Maqedoninë e Veriut nga viti 2004 funksionon një sistemi financimit palishëm bankar të kompanive, sipas zgjedhjes së tyre që janë të ndërlidhura. Ai ka fajsuar këtë skemë bashkëpunimi që çoi në falimentimin e Eurostandard në Shkup. Lidhur me këto pretendime, ka reaguar dhe Banka Popullore e Maqedonisë së Veriut, duke cilësuar raportin si të pasaktë dhe të parëndësishëm. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Bien eksportet mes Shqipërisë dhe Kosovës për muajin korrik. Nga të dhënat e përpunuara, vihet re se eksportet me Kosovën kanë vlerën më të lartë, por kanë psuar rënje me 12.1% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndër vendet e rajonit, rënjen më të madhe të eksporteve gjatë korrikut, Shqipëria e ka psuar me Serbinë deri në 41.1%. Edhe me Maqedoninë e Veriut, Shqipëria paraqet rënjen e eksporteve me 4.1%. Marrëdhënia tregtare të Shqipërisë me Malin e Zi dhe Bosnjë-Hercegovinën sa u përket eksporteve në vlerë paraqitet në rritje. Eksportet me Bosnjë dhe Hercegovinën janë rritur me 33.4%, ndërsa me Malin e Zi janë rritur me 21.4%. Bashkimi Evropian vendos portin e Durrësit dhe portin e Tivarit si dy prej pikënyjeve strategjike për transportin detar. Vlerësimi vjen përmes Komunitetit të Transportit. Në rishikimin e fundit të planit rajonal të transportit, Bashkimi Evropian vuri në duke se Shqipëria do të zhvendos shërbimet e përpunimit të mallrave nga portet e Durrësit dhe të Vlorës, por ndërkohë vlerësoi se është e rëndësishme që vendodhjet të kenë lidhje kurrëdhore dhe rrugore. Për sa i përket porteve detare të rjetit kryesor evropian Ballkani Perëndimor, ka dy porte detare, thuhet në analizën e Komunitetit të Transportit. Krahas tyre, porti i Vlorës në Shqipëri është përcaktuar si i vetmi port detar gjithëpërfshirës i rjetit të zgjeruar TEN-T në Ballkanin Perëndimor. Rreth 2 miliardë euro parashikohet ndihma ekonomike e qeverisë greke për familjet dhe bizneset me qëllim mbulimin e tarifave të energjisë elektrike. Në muajin shtator, llogaritet afrohemi në 2 miliardë euro, tha për mediat në shtetin qinj ministri i financave Christos Stajkouras. Subvencionimi i shpallur për muajin gusht ishte 1.1 miliardë euro. Çmimet e larta të energjisë për muajin shtator janë si pasojë e rritjes së çmimeve në bursën e energjisë, e cila vjen si rezultat i rritjes së çmimeve ndërkombëtare të gazit natyror dhe thatësirës në Europë, që uli nivelet e lumenjve dhe pengoi funksionimin e centraleve bërthamore dhe termike. Sport. Vjon shitja e biletave në Kosovë për ndeshjen e radhës të skuadrës së futbollit Ballkani kundër Shkupit. Takimi do të zhvillohet të njëjtën në stadiumin Fadil Bokri. Biletat janë duke u shitur fizikisht tek sheshi i qytetit në Suareg dhe te fan shopi i klubit, i cili gjendet pranë stadiumit të qytetit. Të mërkurën dhe të njëjtën, biletat do të dalin në shitje dhe në Prishtinë pranë monumentit Newborn. Ato do të tregtohen nga ora 10 deri në orën 21. Çmimi për tribunën VIP është 10 euro, në perëndim të stadiumit 3 euro, në lindje, veri dhe jug nga 1 euro. Për këtë ndeshje klubi është kujdesur për të gjithë që çmimi i biletave të jetë i arsyeshëm. Jemi vetëm një hap larg historisë, nuk keni arsye për të munguar. Pajisuni me bilet e shihemi në stadium, thuhet në mesazhin e klubit nga Suareka. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.